kuptojnë ata lirit individuale dhe të drejtat e njeriut, tek mënyra se si kanë performuar sektorët, le të themi si janë influencuar sektorët që kanë të bëjnë me të drejtat e tyre më kryesore, qoftë nga arsimi, shëndeti publik, siç e folëm, apo edhe tek rendi, edhe siguria. Unë nuk e di si ka qenë pyetja, ka qenë pyetje hapur, e ka pas renditura, si e perceptojnë njerëzit, po unë besoj që ka të bëjë me prioritetet. Por pavarësisht kësaj, është fakt që në 30 vjet ka pas një, nuk ka qenë konstante. Pra, në 1990 përjetuam liri në shumë drejtime, dhe të cilat e kemi humbur gradualisht. Në thelb, në 1990 ne fituam të drejtën e pronës private. Sot nuk e kemi më. Sot shteti të nxjerr nga shtëpia, Bashkia e Tiranë prish shtëpinë 5 vjet mbas tërmetit, i nxjerr ata nga shtëpia nga prona vetë private, është e pa garantuar. Ligji për investitor strategjik ja merr pronën private atij në bregdet, ja jep oligarkut. Në këtë pikë, prona private nuk është e garantuar. Ai që do të investojë në pronë private nuk e ka të garantuar që e ka të veten. E dyta, liria e shprejes. 1990 ne përfituam një loj lirie për të folur, për protestuar, për të akuzuar, etjere, etjere. Politikanët tashin nuk kemë. Në Facebook ka njerës e iqe nga puna sepse bën like Facebook etjere. Liria për të protestuar është ngushtuar ligjërisht, është ngushtuar praktikisht, ke procedime penale ndaj aktivistëve që protestojnë. Liria e votës është e kufizuar. Se sot është dhe liria e medias, pra sot është dita e medias. Ne renditemi të fundit në Balkan. Liria për të bërë biznes, për të konkuruar në treg. Ne jemi të fundit në Balkan. Jemi një 70 vënde mbrapa Maqedonisë, 30 vënde mbrapa Malit Zi dhe Kosovës. Pra, po edhe të drejta themelore, se drejta për punë, në momentin që ti punësimit e keme nepotizëm, i keme korupcion me para, apo i keme lidhje politike, praktikisht të rinjve nuk jepet mundësia për të konkuruar, për të avancuar në karrierën e tyre profesionale. Këto që mungojnë në spitale, pse mungojnë ato? Sepse tendrat publike ka marrë 2-3 njerëz. Ca janë grupe kriminale që janë shpallur edhe nën grata nga vendet tuaja e hetohen në vende tjera? Ca janë oligarkë që janë nën hetim, përfshihen për shkak kallëzimeve të nispësturje? Ata në vend që lekët shkojnë për ilaçe, për Navastin, për ilaçe për njerëz që janë duke vdekur apo që janë smurt terminal apo smurt të cilët mund shëroheshin po të kishin ilaçe, shkojnë për këta. Pra praktikisht, fatkeqësisht kemi përjetuar një periudhë lirie, progresi, u shpëtuam nga një regjim siç ishte ai i parë 90-s, që kur mos u kthef më, por kemi bërë hapa mbrapa, dhe kjo tregohet nga raporti e Freedom House-it, e cila në Shqipëri në fillim patëm një lloj progresi në indikatorët e demokracisë, tani jemi kthyer mbrapa, jemi më vend autoritar se ç'është Kosova apo se ç'janë vendet tjera të rajonit. Tani unë dua të them një gjë që se lidhet këtu me pakënaqësinë e shqiptarëve. Unë mbaj mend në 1900 në fillimet e tranzicionit, pra 1990. Unë jetoja në një pallat, ishim të gjithë aty. Ministri ishte në katret, inxhinier, punëtor, pedagog, ishin të gjithë bashkë. Shkonim këtë njëta shkolla. Vuanim të njëta probleme, këtë njëta spitali, u smur, e njëta ambulancë mori gjyshen time, mori dhe ministrin kur u smur. Çfarë ndodh? Kjo kishte një kapital social. Pra vërtet njerëzit vinin nga fusha ndryshme, po kishin një lloj kapitali social. Njihemi me njëri tjetrin, përfitonim nga njëri tjetri. Perceptoni një lloj barazie. Po jo, nuk është vetëm perceptim, është rëndësishme ajo, sepse nesër pas nesër ndihmon njëri tjetrin. Ke modele të tjera që ti shikon. Sot shoqëria është ndarë me thik. Pra me mure. Edhe këtu i rreth për qarë kush i keni me mure, se bëm shaka që parë. Ajo ata të pasurit, kush ka anketues ta gjithë pasur, ne ka rrojë ke dera. Por çku tek i pasur ai do të kaloj shumë pengesa. Tani çan do, këta bëjnë jetë paralele. Duke bërë jetë paralele, shoqëria ndahet, dhe ajo pastaj lidhet edhe me pjesën që i varfri fillon edhe u rend pasur se para se njeh njërë, se di fare se çfarë jetë ka ai. Ky pasur e fillon e shikon varfrin si njëri inferior. Dhe në këtë moment kjo nuk është bazë për demokraci. Që duhet të njihen edhe të kenë patjetër raporte. Sepse shoqëria demokratike kërkon që njerëzit ajo mbase do ishte pak më kaotike, të jetonte një i pasur bashkë me një të varfër në të njëjtën zonë. Atëherë, në një demokraci, në një demokraci, zonat, domethënë shtresëzohen sipas interesit. Domethënë pse mendojnë që po të ishit bashkë në një